Personally, the angel, mirësevjetë një një video tjetër të Dezi Lami. Dhe sot kemi një video të veçantë. Në dhe për pëse për të të ka shumë. Më falë, sot kemi... E ja ke marë mirë dorër dhe nuk në alet flasin fare. Asë të përshëndes. Do bëjmë një duberë, në prandaj. Në ratë të dytë, nuk është kanë një jopë dhe nuk bërë hyrjen ti. Dhe mirë... Ta një të flasë. Ja, se do të mundë dhe që do bëjmë. Mirë, a mund të themë dhonë përshëndetje? E të thuj përshëndetje. Edhe Eli. Përshëndetje. Përshëndetje dhe nga mua dhe nga Eli. Dhe mirë se erdhët në këtë kanal, ju themë dhe unë dhe Eli. Dhe si që shikoni nga titulli, sot do bëjmë... Oh, e kam mund për të themë. Dhe sot do bëjmë diçka... Do kemi një ushim të vogël, një mesatare, një medium mesatare dhe një big e madhe. Po. Nuk kuptohen asë gjë, kjo që në rrëtë të shpegojmë një modë. Do të thua shtë e li? Do të thua e ti. Ok. Atëherë, këtu si që shkoni kemi tre letra. Ne, në rastësi, do t'i ngatrojmë të vazhdimisht edhe do zjedhim një nga këto. Kemi marrë disa ushime që fillon nga e vogla dhe të më... Dheri të më madhja. Letra që nga qëllon, se cilit dhe thot medium, small ose big. Këshu që si pas letrës që nga bije, atë ushim dhe marim. Do të kuptoni dhe në vazhdim të videos, pra fillojmë. Dhe tani do zgjedhim letrat, i marim për këtu. Pra tani, si që shikoni, do zgjedhim një nga këto letrat. Më shikoni këtu, asu nuk shikoni. Do t'i përzim këtu. Dhe gati! Si që kuptuat, unë nuk më le kush që do zjedh, që të mbetër. Big. Medium! Jo! Jo! Mua medium! Mua medium! Unë kam këtë edhe s'duken fare të njëra. Small. I keni shkruar ka që letë këto sa s'duken? Small duket? Unë kam medium, do hata një këtë këtu edhe s'duket fare një. Ushit të mami, sa të njëra janë. Unë do hak të të voglën këtu. Sa të njëra janë këtu të mami. Se biskotën e voglën. Edi do e të madhe. Te i duken shumë të njëra dhe tujat, vetëm të mijat janë. Një se nuk hapet aty. A janë buta, ja shikve? O Eli, fillovi direkt të hash, ata të rëgojmë njërë. Pra, unë kam të voglën. Unë kam të medium të... Të mesme dhe unë kam të madhe. Përëtë se më duke njësë, jo, ke ka që në më marë, dhe se jo kemë. Sa të njërë ke, ha? Më duke të hatë të gjithë të një këtë, ha? Në bashkë, së është në një gjithë të madhe. Që kjo e gjërë? Nuk është e mirë. Ti mos nuk është e mirë. 1800 lek një paku me biskota. Nuk është e mirë. Që një përra rjo? Tash mos ishte e vogël. Vazhdojmë me të radhës. Kemi këte qokolatën e male. Të voglën. Që zduket dhe... Kiss. Medium. Po që është... Që është kiss dhe urojt më që loj medium. Ja, mua big se është shumë... Ja, bjeri këtu se pari bërë ti. Okej, bërë ti. I lindin e vece. Dhe marru një parë, ja? Ty do të nëjësit! Qa di, Eli? Oke, një unë të më... Jo, po si li këtu, Eli, letrat! Unë e morë njërë! Unë zhjel të i, se ti në zhjel e pa. Oke, I hope pick. Medium! Jo, jo! E mesme! Jo, jo, jo! Sma! Jo, jo! Qa të hajme, kër nuk më përqe njërë kjo mua! E shumë e keqe! Nga hangra! Ihi, një qa e keqe! Shogë e tonë, është me në shtrujë dhe shumë mirë. E ti që është bërë kukra, se në kanë qëlluar fiksi mosha. Dhe më thënë është i vogli, janë pak me malë dhe ti jemë me malë. Kjo është shumë mirë, Vilka. Po gjithë e si do doja që të më qëllon të medium, se më qëllë shumë qëkolata kisë. Jo. Nuk është e drejtë. Unë e hëngra, që ishë gjelani? Ti shokë të dyja unë. Shumë e mirë. Ty të pëlqio a kila? Jo! Ajo jo tja? Jo, ishte... E, kërë direk veç! Në hënë, kërse... Qa, ta hasha këshum! Ajo ka që është e vogël! Vashdoj me roundin e dytë, së unë që ta një plasa. Ata haun, ata haun! Ata haun! Jo, jo. Me roundin e radhës që është... Kruasan! Kemi të voglën, kemi të mesmen, kemi dhe të malën.
Mund të zgjedh unë para, të lutem. Mirë, mirë. Ta mbaj vetë. Të tre për herë. Okej. 1 2 3. Unë mora. Kush e ka këtë? Je poshtë. Okej. E kam. Kam lëkon e mesja. Jo, se ta mund të më marrë është e imi, po. Medium. Big, oh, mo, small. E di e cila ishte, s'ka mund t'i se s'pëlqen moltot. Jo. Dhe to. Jo. Sa e morë për në t'i. Jo, po nuk pëlqen moltot, mam, se rëzish. Kus e di se kjo, kjo zonja këtu, i mbështjel këto. Kështu që do këtë bërë ndo një shenjë të e vogla dhe dinte, se kur zjata ndorën që morë atë, e kapi dhe kjo dhe nuk e në shonte. O ma ndo ndajmonë e malja. E di e do me të në ishte. Mërë të voglë. Që ta ma ta ma duhet kjo. Asë kjo nuk më pëlqen, asë kjo nuk më pëlqen. Vetëm unë që zbej hilet në këtë loj. Asë të thunë të ha. Do të hash e li. Do të hash e shtë loj. Do të hash e li. Pa të shkoj me qarë është. Dhe është mirë, është me shampanjë. U po. Me qarë. Me shampanjë për zote. Është ajo e verda. Unë ajo doja të me qëllonte. Unë e desha me qërshinë. Në ti e dije. Doja të më qëllonte, po nuk dija. Shumë e mirë. Nuk mund të ha. Vetëm gjysme në gjithë. E fort t'ja ka në jeli tani ma që ka. Haje, du t'a hash! Du t'a hash! Po e nga gjithë nuk vazhdojmë do t'me... Jo, du! Radus, po nuk mundem unë, një soma kam. Kam kërën dhe ty pjata makarona në drek. Vazhdoj me roundin e radhës. E, hajë t'i shë shisa këtë. A, gjerojesh me i sakti lojës. E hengri të gjithë. Të me dhenë, qaj ka qëlluar dhe tani, ka ngren të gjitha. Unë e Eli bëjmë pak me hile. Nuk të ka qëlluar, ako më më madhja, pra ndaj për në kshuti. Imagino t'i qëlluar e tjetra, Eli. Dhe tani do kemi këto amitat, big, medium, medium, medium edhe small. Po, prit s'ka tjere dhe dhe këto, më fani. Dhe tani pre... Nuk po zhjetë në mirë. 1, 2, 3. A je le të kupe. I got you. Kape, he, e le. Nuk e di si të mirë. A be njerë të zjedhu, njerë të vetë me ti. Jo, mun kam... Medium. Small. Medium. Unë kam big. Kotë sa i të rëgojmë të ose asë gjithë dhe kështë t'i keni shkruar ju. Pije, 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 mam, pije, unë do pi këtë. Uq! E kemi? Unë për te, më duhet zorë jo pi. Dhe që nuk i pi fare këto lëngjet, unë. Po që mua. Pish tërë, a? O jenë të rezikut për tëtë këtë tërë. Pive pak sa... Dhe tani ti kanë qëlluar gjithat më aja. Apo ja? Kushe di që keni berë ju atje që zgjidhni të parët edhe... Jo, ndoja të ishe kjo. E madhja? E pije dot? Dhe tani kemi këto kejkat këtu. E vogël, e vogël, e mesme dhe e male. Dhe mos të qëlluar e male. E zgjidhni të parët. I'm sorry. Të zgjeli madhë njërë para? Ra tani, too easy. E di. Small për zote! E, jo, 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 zote! Për zote në për hile! Për a unë s'kam për, orkizo me sotë unë s'kam për hile, small në takovi! Që fa ti e plak? Mora këte si, ishte mështjel pak me ngusht, ta shme rogit! O, plak, sa qar fa ti e plak! Orkizo me s'kam për hile! Medium! Jo, nuk lozet me këta, s'ka mund si ben me hile, s'ka mund si... Qa ta ha unë që këte? Mua! Dërë të një! Ishtë lastikur nga dora, së do ashtë lastikur. Ma, dërë të një nuk më ka takuar fare e madhja. Dërë! As medium së të ka takuar. Ja, medium të ka takuar. Dyhe e dyhe së të. Ma, duket në gjitha më ka qëlluar, qa kërë? Së përqen? Qa kërëli? Më fitua si së forever. Ishte shumë e shpifur. Që keqe? Po gjithë nga adotëm këte. O, dita, unë vetëm unë i kam zbatuar rego, amitën e piva. Si më t'i zbatasht e këtë qëllojnë të voglat? Amitën e piva, atë medium e hëngra, atë medium tjetër hëngra, këtë smallin e hëngra, këtë smallin tjetër e hëngra.
Vazhdoj me randin e radhës. Haj, vazhdoj me randin e radhës. Ta falan se jam good herd. Eli thot po, na që nuk e ha do thos vetat, eh? Vetëm unë e haj, unë jam. Nuk ishte mirë. Jo, fare. Ti do shkët pëlqen për mua. Kjo shumë mirë. Mund të flas, ma jep leje. E ta jep leje, nëse është kanali ime dhe ta jep leje. Faleminderit, eh? Pra, vazhdoj me randin e radhës. Këtu kemi kos frutash. E vogël, e mesme dhe e madhe. Dhe big one. Dhe këtu kemi këto. Ta marrë një. Isha në takon e madhe, ja se duke lëri këtu, një. Ma, lëri këtu poshtë. Mora, unë s'ka marrë asë njërë. E, kjo e diagile. Jo se taj për zotin, jo. Po më duke se... Smal, ja, jo, e bëjmë edhe njërë. E, jo, jo. E bëjmë edhe njërë, mora, smal. E bëjmë edhe njërë, se mora, smal. Jo, edhe njërë të bëjmë. Nuk bëjmë, nuk shquet, se pëse mora, smal, nuk shquet. Njërës mora big, njërës mora big. Po, të mbajtë në drojmë, hajtë. Let's go. Jo, dhe po kujtoj në drojmë. Edhe tani... Ne ju mke gjithë se si ti Eli. Jo, kur duesh asë mora. Ma jep mua, unë kam big tani. O ma, kur në bëkjo që më bëjt tani. Ja vuti të hapi. O Eli, po aja është pa drejt gjithë. Jo, po është pa drejt tani. Ajde, Agile. Ajde, Agile, s'ka gjë. Më qëllovje e madhja, mirë të më bëhet se... Mirë, a mund t'i zjedhëm dhe njerë? Pa i hapë këtu. Po, hajtë. Let's go, baby! Nuk poj një ashtu dhe njerë. Shuko, bjerë këtu letra. Bjerë këtu letra. Nuk poj bëjmë edhe njerë ashtu. Ti e këtë pojnë datërojmë më poshë. Po që kjojnë të pashkë. Merë. Please, big. Medium, bra! Big, yes, shëqër! Yes, let's go! Jo! Big! Ta njëri, Eli... Qa pëndon, Eli? Medium! Lutëm ndrojmë bashkë. Mua shëqër. E, tani thamë. Mua shëqër që më doli bigu. Shëqër që më qëllovi njërë kjo small. Njërë mua më qëllovi i big njërë. Se o, Eli është mirë, jo? Kjo imi është super mirë. Dirë tani, asë njërë asë më ka përqyër. Asë kisi. Asë kisi. Vazhdoj me sfidën e radhës. Vazhdojmë. E di që anë ndodhi tani. Kishim, do më thënë, raundi i radhës ishte me patatina. E vogla, e mesmja dhe e madhja. E madhja më mungon. Nuk e di e kemi arruar në supermarket. Në keni arruar, po. Rrugës nda ke tre në skonkurse. Jo, dhe kishin rrë dhe tjera. Kështu që do konkurojnë vetëm këto dyja. Do më thënë, kemi këtu vetëm small dhe medium. Po, unë konkuroj vetëm këta dy? Jo, unë vetëm, se amë i bu... Kur letra këshur, kush fiton, po fituan dy veta bëjnë bashkë. Nuk e di si po të takë në pahaj. Yes, kur letra këshur. Unë jam vetëm do me thënë. Jo, unë, se unë fitove dhe njërë. Po dhe ma, fitove dhe njërë. Jo, dhe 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 njërë. Në të fituan, këshu që... Jo, se ka për një bashkë. Jo, ka për një thashun. Zgjith. Unë. Për një le, e këtë dojë. Jo. Se të zhjith unë i parë. Please, medium. Small. Ta është small, Eli. Është small. Kjo loj është koti për zotin. Medium, let's go, baby. Agile. High five. Që është kur je vetër? Bla, bla. E këtë dishe kjo frikë për shumë, se po pëtë e kote dhe voglë dhe dojtë të dhe në grupë. Që ka shumë një ato? Super, ka super duper këto. Bravo, Agire. Unë nga që isha vetëm, blejo e të mami. Blejo, o, blejo. Pra njërës, kjo ishte... Morse, ati më bërtet në vesh. A bëjmë një magjin e magjin. E bërë një magji? Qa? Të shduk i magjilër. U këtuk e magjilër. Tani mund të hajmë qete dhe këto dhe këto, si thua. Hajde këtu. Agile, tani do dali këtu. Pra njërës, kjo ishte video. Uroj t'ju këtë pëlqyer. Dhe mos harroni të bëni një like. Subscribe. Duke shtu bërë të zilen që t'ju vinë notification sa herë që postojmë një video. Dhe koment. Dhe një komend. Dhe mos arronit nga bërë një follow në Instagram mua dhe mami. Edhe Agile Bostash. Që nuk ka Instagram. Bashkimi në video në Rallos Angels. Bashkimi!